Kolektivi Demokrat Lulzim Basha kujtoi arsyet se pse 25 vite më parë studentët u ngritën për të rrëzuar diktaturën komuniste. Ndërsa në vitin 1990, të rinjtë ishin mbledhur në grevorie në një godinë të ftohtë, dy dekada e gjysmë më pas, kreu demokrat nga salla e Pallatit të Kongreseve bëri thirrje për të rrëzuar qeverinë, e cila sipas tij ka thelluar varfërinë masive në popull. 8 dhjetori është ditë e historisë. Është ditë e kujtesës dhe nderimit. Por 8 dhjetori që vjen është dhe dita për të bërë sërish histori. Është dita për largimin, është dita për shkarkimin e qeverisë katastrofës kombëtare Rama Meta. Me qeverinë Rama sipas kryetarit opozitar, e vetmja derë e hapur për qytetarët është ajo e burgut, pavarësisht se ai duhet të vërtet janë vetë qeveritarët. Ky është apartheidi i Edi Ramës, ku një grush të vjedhin çdo mundin, pa u hetuar dhe një popull i tërë lëngon nën varfëri, pa drejtësi, kërbaç dhe burg. Dhe kjo e ka bërë Shqiprinë sot pajetueshme. Këtu mbaron koha e tyre e ka mbaruar, ku pa është derdhur, durimi i shqiptarve ka marrë fund. E vetmja zgjidhje për të dalë nga kriza është një qeveri teknike, e cila do të përgatisë zgjedhjet e parakoshme, tha Basha. Dhe për këtë, ka gati një plan. Me pjesëmarrje masive mbar popullore në protest, me vendosmëri, me qëndrueshmëri, pa u lodhur asnjë çast deri në realizimin e objektivave tona. Qytetarët e bashkuar janë fuqia supreme në demokraci. E ka treguar bota demokratike, e treguan fshinjët tanë në Rumani dhe Maqedoni, do të tregojnë edhe shqiptarët! Për Lulzim Bashën, askush nuk ka parë një ditë mirë në këto dy vite të qeverisjes Rama Meta, me përjashtim të ortakëve të krerëve të mazhorancës.